Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Skleroza mund të kuptohet 10 vite para, ja cila është shenja e parë dalluese dhe si ta kuroni. Skleroza dhe demenca ka të bëjë me grupin e sëmundjeve që prekin trurin dhe ndikojnë shumë për funksionet e tij. Njerëzit e prekur nga skleroza kanë kujtesë të dobët, aftësi të pakta në komunikim, në gjykim dhe vendimarrje dhe orientim. Ky grupim sëmundjesh është shumë të nxarë sepse nis krejt papritur dhe më pas situata përkeqësohet shpejt. Në këtë grup të sëmundjeve bën pjesë Alzheimeri, Parkinsoni ose skleroza e shumëfisht, të cilat nuk shërohen. Simptomat e demencës ndaj të cilave duhet jeni të vëmendshëm janë në këto. Nëse ju ose ndonjë antar i rrethit familjar ka probleme me kujtesën, nuk është e ullës që të arrini në konkluzion se ai ose ajo vuan nga demenca. Diagnostifikimi i sëmundjes kërkon të paktën dy nga simptomat e përmendura më poshtë, sipas Healthline. Personat e prekur nga skleroza kanë probleme më të mëdha që shkojnë përtej vështirësisë në kujtesë. Ata hasin pengesa në të folur, në përqendrim dhe në arsyetim. Ata kanë ndryshim të papritur në kujtesën afatshkurtër. Probleme me kujtesën mund t'jenë në një simptom e hershme e sklerozës. Për shembull, dikush mund të mbajë mend shumë mirë diçka që ka ndodhur vite më parë, por e ka të pamundur të kujtojë se çfarë ka ngrënë në mëngjes. Probleme të tjera janë vështirësia për të kujtuar kur keni vendosur diçka, arsye pse jeni futur në një dhomë ose punë që duhet të bëni gjatë ditës. Vështirësia për gjetjen e fjalës së duhur. Një simptom tjetër e demencës është vështirësia për të komunikuar. Njerëzit e prekur nga skleroza e kanë të vështirë të shpjegojnë diçka ose të bashkëbisedojnë. Ndryshimet e humorit. Njerëzit sidomos mund të pësojnë ndryshimet të humorit që janë të përhapura në mesin e personave të prekur nga skleroza. Depresioni për shembull është një shenjë tipike e sklerozës që shfaqet shumë më herët. Apatia. Njerëzit e prekur nga skleroza humbasin interesin ndaj aktiviteteve të preferuara. Ata nuk kanë dëshirë të kalojnë kohë me miqtë dhe familjen dhe në të njëjtën boshllok ndjejnë edhe thellësinë emocionale. Konfuzioni. Në fazën e parë të sklerozës, njeriu bëhet shumë konfuz, sidomos kur i duhet të kujtojë fytyrën e dikujt, të gjejë fjalët e duhura dhe të bashkëbisedojë me dikë. Ata harrojnë çfarë ditë dhe çfarë nate është, dhe gjithashtu e kanë shumë të vështirë që të orientohen. Mungesa e orientimit. Në fazën e parë të demencës, njerëzit nuk orientohen dot, humbasin në rrugën dhe nuk mbajnë mend kur kishin nisur më parë. Më pas, ato nuk njohin lagjen, shtëpinë, derën dhe rrugën. Ekspertët rekomandojnë konsumin e ushqimeve të pasur me acide yndyrore omega 3, fruta, perime, drithra të plota, vitaminë D, të cilët janë një mundësi shumë e mirë për organizmin e tyre. Prezenca e shtuar e kakaos në përmbajtje të çokoladës, e cila është shumë e njohur për efektet të mëdha antioksiduese, të cilat detyrohen më së shumti elementit flavonol, ndihmojnë në përmirësimin e qarkullimit të gjakut në tru. Këto element më së shumti gjenden të çokoladë e zezë dhe janë një mundësi shumë e mirë për shëndetin e trurit. Peshku është një tjetër produkt shumë i rëndësishëm për trurin. Peshku është një ushqim i bekuar për të gjithë organizmin, por në veçantë edhe për trurin. Për të rritur performancën e trurit, në dietën tuaj nuk duhet të mungojnë zarzavatet. Të gjitha llojet e tyre pasi janë të pasur me vitaminën B6 dhe B12. Zarzavatet janë të rekomanduara si për moshat e reja, ashtu edhe për të rriturit. Arrat, gështenja dhe në përgjithësi të gjitha llojet e fararave janë shumë të mira për trurin. Ndikimi i tyre në shëndetin e trurit i detyrohet prezencës së antioksidantëve omega 3, omega 6 edhe magneziumit dhe tiaminës, të cilat njihen për funksionet e tyre kuridative. Frutat gjithashtu janë shumë të mira për trurin. Këtu futen të gjitha llojet e frutave, por më të rëndësishme janë manat, manaferat blu dhe rrushi i zi. Të gjitha këto në raport me trurin janë konsideruar edhe si superfrut. Kerri. Kjo është një përzierje me origjinë indiane me përbërje të cilave janë piperi zi, kanella, speci djegës dhe disa bimë të tjera, të cilat përveç se ndikojnë në shëndetin e trurit, njihen si një element kurues ndaj diabetit dhe sëmundjeve të sistemit kardiovaskular. Vezët janë një nga produktet më të mira për shëndetin e trurit.
Sa më shumë avancon mosha, aq më shumë truri si kurse i gjithë trupi fillon të pësojë një farë atrofizimi senil. Por nëse shumë nga ne kujdesen që ta shtyjnë atë sa më shumë kur bëhet fjala për trurin, ato duhet të konsumojnë edhe ushqime të duhura. Vezët për shkak të përmbajtjes së lartë të vitaminës B12 dhe lektinës ndikojnë shumë në kufizimin e këtij atrofizimi. Gjithashtu edhe kolina, e cila është në përbërje të vezës, luan një rol të rëndësishëm në përmirësimin e kujtesës. Ndaj konsumi 1 deri në 3 vezëve në ditë do të ndihmonte shumë në këtë drejtim, por më tepër do të ishte edhe i rekomandueshëm. Çaji. Bëni mirë që të arroni kafe në mëngjesit dhe është më mirë një filxhan me çaj. Çaji i zi, por akoma më mirë ai jeshil, është shumë i pasur me katekin, e cila është një përbërës antioksidant që ndihmon shumë në mbajtjen e formë të trurit. Drithrat gjithashtu janë shumë të rëndësishme. Në këtë kategori të ushqimeve, përfaqësuesit më në zë janë gruri, misri dhe orizi. Këto produkte, përveç se janë të këshillueshme në recetat diabetike, janë po ashtu të mira në drejtimin e shëndetit të trurit. Efekti pozitiv i këtyre ushqimeve detyrohet përmbajtjes së shtuar të acidit folik, vitaminës B6, tiaminës, të cilat nga ana tyre ndikojnë në përmirësimin e furnizimit të trurit me gjak. Sa më në moshë të jeni, aq më shumë të rekomandueshëm janë këto ushqime, të cilat do të ndihmojnë në fuqizimin e shëndetit tuaj të trurit. Boronicat. Ky frut i pyllit është një nga ushqimet më të mira për trurin. Konsumi i boronicave ul rrezikun e Alzheimerit me 53%. Sipas studimeve, të gjitha frutat e pyllit janë të mira për shëndetin, por boronicat janë më të pasur me flavonoide. Flavonoidet janë antioksidantë që mbrojnë trurin nga stresi oksidues, por më tepër ato forcojnë mjetet e komunikimit të qelizave të trurit. Boronica luan një rol kyç në shfrytëzimin e organizmit në veçantë atë të barkut, në forcimin e kockave për mirësimin e shikimit, madje janë të mira edhe për kapstëkun. Një ndër to është zbuluar se njerëzit mund të përdorin boronicat për të përmirësuar aftësinë e tyre gjatë provimeve, gjatë ditëve të gjata dhe të vështira në punë. E verdha e vezës gjithashtu është shumë e rëndësishme. E verdha e vezës përmban vitamina të kompleksit B që përmirësojnë shëndetin e trurit. Këto vitamina forcojnë kujtesën, ndihmojnë qelizat e trurit të komunikojnë në mënyrë efikase. Krahas të mirave të trurit, e verdha e vezës përmirëson memorien, lufton mbi peshën dhe është e mirë për grashtë të xhana. Vaji i ullirit. Shkencëtarët konfirmojnë se konsumi i vajit të ullirit mbron aftësinë e kujtesës. Konsumi i përditshëm i vajit të ullirit ndihmon në menaxhimin e peshës, në kontrollin e sasive të sheqerit në gjak, në lehtësimin e depresionit dhe mbron nga sëmundjet kronike. Salmoni. Ky peshk është i pasur me acide yndyrore omega-3, që janë thelbësore për shëndetin e trurit. Këto acide yndyrore paksojnë inflamacionin dhe stresin oksidues në tru. Ato gjithashtu kufizojnë tkurrjen e trurit si pasojë moshës. Salmoni përmban vitamina si fosfori, zinku, kaliumi, si edhe grupi vitaminave B, niacin, tiamin, B6, folat dhe B12. Salmoni është i mirë për shëndetin kardiovaskular, për riparimin e indeve, funksionet e duhura të tiroides, luftimin e inflamacionin nyjeve dhe ndërton inteligjencën të të vegjlit. Arrat. Edhe arrat konsiderohen të mira pasi përmbajnë acid alfa-linoleike dhe acide yndyrore me bazë bimore. Ekspertët thonë se njerëzit që konsumojnë rregullisht arra janë më inteligjent dhe më të mprehtë, por arra ndihmojnë edhe në funksionet më të mira të trurit. Arrat, krahas të mirave që sjellin në tru, përmbajnë edhe vitamina ushqyes për flokët, luftojnë kolesterolin, luftojnë diabetin dhe ushqejnë shëndetin e lëkurës. Ndaj produktet të tilla janë një mundësi shumë e mirë për shëndetin tuaj të përgjithshëm. Peshqit si salmonit dhe arenga janë jashtëzakonisht të lartë në acide yndyrore omega-3 që rrisin vëllimin e trurit dhe ndihmojnë në përmirësimin e arsyetimit dhe ndërtuarit logjik. Këta peshq të mbushur me antioksidant gjithashtu ngadalësojnë rënjen e njohjes dhe zvogëlojnë rrezikun e zhvillimit të sëmundjeve që ngadalësojnë shëndetin e trurit. Vëmendje. Informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë. Të mos zvendësoj në këshillat të mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet të mundshme, masat paraprake ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tuaj.